ftojmë tani në këtë momente një zotëri I cili prej shumë vitesh është mik I ngushtë I televizionit Blue Sky Music, ka kontribuar në shumë evente dhe në shumë organizime që ky televizion ka bërë. Ndaj do ta ftojmë sonte me një motivacion shumë të veçantë, ai ka udhëtuar nga Amerika dhe e falenderojmë që është sonte mes nesh zotin Çesk Gjuraj. Dhe siç kuptohet, zoti Çesk ka në dorë një tjetër çmim, të cilin mirëmbrëma, mirë se erdhët, të cilin do të lexojmë motivin dhe më pas do të lexojmë dhe emrin për I cili është dedikuar ky çmim. Do të kemi në këtë momente çmimin e publikut me motivacionin për përkrahjen në shkallë të gjerë nga publiku I të gjitha këngëve të saj në ekranin e televizionit Blue Sky Music. Ky çmim I jepet zonjës Klarisa Filipi. Tak zoni.